Shofer të dehur dhe të droguar janë ndaluar dhe arrestuar nga policia në rrugët e kryeqytetit, e cila përgjatë javës që lan pas ka vendosur mbi 8000 gjoba. Shkelja më e përsëritur është mosvendosja e rripit të sigurimit nga 1158 drejtues, ndjekur nga përdorimi i celularit gjatë drejtimit, 469 gjoba, si dhe mosrespektimi i këmbësorëve në via të bardha me 468 gjoba. Policia vë në pa një mosbindje nga drejtuesit e motomjeteve në vendosjen e kaskave mbrojtëse, duke prerë 446 gjoba, dy herë më pak në vlera, por shifrat flasin për 203 drejtues që i kanë dhënë makinës mbi shpejtësinë e lejuar. 5 drejtues u arrestuan në flagrancë për drejtim mjeti në gjendje të dehur, dy nën efektin e përdorimit të lëndëve narkotike, ndërsa 4 për veprën e korrupsionit aktiv. Sa kaq në autostradë Milot Morin, me një fluks të shtuar gjatë sezonit veror, gjatë dy jave të para të muajt korrik, shërbimet e njësisë së policisë rrugore ndëshkuan 124 drejtues me shpejtësi mbi 150 km në orë, ndërsa vëmendje tërhoqi një mjet Audi A8 që gati fluturonte me 205 km në orë në rrugën e kombit, ku shpejtësia e lejuar është 100 km në orë.